ajo që i trëmben, që tani po shikojmë një vëmendje të komitetit ndërkombëtar, për shembull shtimi i numrave të ushtarëve nga Turqia, e bëri Britania e Madhe, amerikanët e bën. Sot ishte lajmi që bulgarët do të rrisin dhe 500 ushtarë tjerë, do të bëjnë 1500 ushtarë. Kjo tregon që këtu ka një pritet, sepse është pjesa më vulnerabël ku ata mund të sulmojnë brenda Ballkanit. Për disa arsye. Për arsye sepse e provuan, tentuan, të destabilizojnë Malin e Zi dhe në një farë mënyrë e arritën. Ka një prezencë të shtuar, sidomos me shërbimet e sigurisë edhe në Maqedoni, për ta përpjekur ta destabilizojnë. Edhe gjithë strategia e Rusisë, duke përfshirë edhe Serbinë, janë dy. E para që Serbia të bëhet forca dominuese, siç ka qenë në Ballkan, nga ana ekonomike, po edhe më vonë, edhe nga ana politike, dhe së dyti, të prishin atë arkitektur të mbrojtjes që është brënda Adriatikut, që fillon që nga Slovenia, Kroacia, Mali i Zi, Shqipëria, Maqedonia, që një farë është një kordon sanitar që e blokon Serbinë edhe proksit e saj, edhe Rusinë, që të dalin në Adriatik edhe tjenë të bëjnë në formë presionit e ta. Prandaj, unë mendoj që ajo që e trëmë sot Europën dhe Perëndimin është sepse nuk ka të njëjtën logjik veprimi si që ka Rusia. Rusia, për shembull, ajo që ndodhi në Bajnës, bruna ishte diçka shumë e thjeshtë. Ata kërkonin të armatosin segmentet të popullsisë që konsideroi popullësia sërbe e Republikës Kosovës dhe të krijonin një incident ku populli ngrihet dhe të bënin një fait accompli. Do të thonë, njerëzit kërkojnë që nuk i përkasin, kanë po shtypen këtu, po diskriminohen, është ashtu si që kanë pretenduar rusët në Ukrainë, populli kërkon në mbrojtje, dhe do t'ishte pikërisht ardhja e Serbisë, po edhe Rusisë, duke bërë një fakt të kryer, as Europës, nuk i intereson që të zhvilloj luft, as për Kosovën, edhe këtë duhet jemi ndërgjeshëm, as NATO dhe trupat e saj, nuk do të luftojnë që të pregatiten për të bërë një luft atje se ne jemi të fort, por do të bëjnë çdo gjë që ta parandalojnë këtë konflikt.